Shikoni ça bëhet sot, gjithë qielli është i mbytur me rastin e Pashkëve. Këta të krishterët që komandojnë botën. Gjasme. Shikoje si e kanë mbushur gjithë qiellin. Po i pluhurosin të gjithë të krishterët me rastin e Pashkëve, po i përshëndesin mostrat. Kur u them unë jam të gjithë bashkë dhe ata që luftojnë majtas e ata që luftojnë djathtas. Shiko ça bëhet, nuk e kam parë Tiranën kaq të helmuar. Nuk e kam parë kaq të helmuar me helme, o Zot. Çfarë i bëjnë këtij mileti, shikoje gjithë Tirana. Gjithë Tirana e mbytur në helme, kanë gjithë ditën vetëm hedhin, hedhin pa pushim, nuk ndalen, shikoje. Nuk ndalen, vetëm hedhin. Vetëm hedhin, e mbytën Tiranën, e mbytën. O Zot, ku i kanë gjetur gjithë këto para, ça mostra janë. Shikoje, ça mostra janë. Ça qeverie tradhtare kemi me në krye këtë këllirën e gjatë. A, pa, pa, pa. Po, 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 e mbytën gjithë Tiranën. E s'ka kush t'i ndalojë. Janë mbytur maskarenjtë. E mbytën.